Përshëndetje miq, jemi edhe këtë të shtun bashkë me Showtime, e këtë javë po e hapim me një kronik të realizuar për këngëtare tonë, e kryesisht ata të dasmave. Ka thuaj se një vit, kur emrat të njohur nuk kanë kënduar në ahingjit familjare, duke shkaktuar kështu humbje të mëdha financiare të ta. Se si ja dalin ata të mbijetojnë në këto ditë të vështira, dhe çka do të bëjnë nëse mbyllja vazhdon, kuptojeni tani. Pandemia COVID-19 që ka pushtuar botën, ka prekur edhe Kosovën, duke e dëmtuar shumë në aspektin ekonomik. Prej të gjitha fushave të këtij sektori, estrada është ajo më e dëmtuara, pasi anulimi i dasmave dhe mbrëmjeve muzikore për këngëtarët, e më pas moslejimi i tyre deri më sot. Përkundër disa bizneseve tjera që u hapën, ka bërë që këngëtarët të jenë shumë të dëmtuar financiarisht. Disa prej tyre kanë gjetur edhe forma mbijetese, duke u varur nga bizneset që kanë hapur më herët, krahas asaj që kishin në muzikë. Një gjë të tillë e ka bërë edhe Blerë Muaremi, i cili në një intervistë edhe në për Showtime i javë më parë, ka thënë që po të mos ishin bizneset e tjera që i ka, a i se di si do t'ja bënte. Sa është probleme thonë, por bëhe e shumë si krejt tjerës, të gjitha bizneset tjera. Por e mira që unë këm punu në ndër vite dhe kam edhe biznise tjera, kështu që nuk kanë shumë problem në ana financiare, shqyqyr. Por, me të vërtet, më vjen keshë të shtetë për kolegë të cilët shumë prej tyne edhe vetëm të arat i kam prej koncerteve dhe prej dasmeve. Sigurisht, si qdo kolegë imi, punën që e kemi, sidomos sezonën, është e dështume, por zdo me thonë gjithë shka ajo, do me thonë shëndeti numër një. E di që nuk ka qenë lehtë për askën e as për mu në këtë rast, por do me thonë që mos të marim shumë nga të zemre në aspektin financiar, por të marim shumë nga të zemre në aspektin shëndetit, sepse ajo është në mënjo që stash. Por duke qenë se është përfaqësues i estradës në otën e hotelerisë, Afri Mushiqi është treguar i ashpër me qeveritë kosovare pas pandemisë, duke u thënë se pasi ata dikur bënin tubime në fushata, këngëtarët do të nisin dasmat, edhe nëse veç nuk u lejohet një gjë e tillë. Na dhe që kemi me ftu dasmort edhe ne instrumentistat që të fillojmë, edhe të i bojmë faktikisht edhe shtetit padashën tonë, një lloj paralelizmi që edhe ne të fillojmë, sepse po bëjka, që se bënë mledhin 500 vetë për fushatë, pa asnjë lloj maske, pa asnjë lloj mase mbrojtëse, atëherë ku është rrezika që një familje ku dihet fare mirë që ndasëm nuk thirrën njerëz pa njoftën, po dasëm është. Gjithë shqiptarët e dinë se ndasëm thirrën familjarët. Edhe nëse në një sallë që ka 1 metër katror, edhe thirrën 100 vet, 50 çifte, dihet që ti je me bashortën, ndaja është me familje, tezja është me familje, halla, kushërinë etj. Domethënë edhe në saksesh në bazë të numrit të tavolinave. Në një dasëm ku faktikisht mund me u fut për shembull 100 persona me 10 tavolina me distancë, jo këta që kanë kërku 1 metër e gjysë. Ne kemi shumë manual zyrtar ku kemi shumë propozimit edhe 7 metra dhe 10 metra të jetë tavolina me tavolin larkë. Për pos anës financiare, pa dyshim që këngëtarve po mungon edhe pjesa për me qenë për balë me publikun e për t'i performuar hitet e tyre. Një mall të tillë për emisionin Showtime e ka treguar Mirje Braa, e cila tha se për festën e gruas e ka ndjerë më së shumti faktin që nuk po këndon në ahengje. Mos kontaktin me publikun e ka bërë Mirjen akoma më të ndjeshme. Po na mungojnë pafundësisht, jam rrezik shumë ose e kam ndje një emocion të paparë më herët në ditën e 8 marsit, sepse jemi mësuar çdo herë të këndu për 8 mars, ndoshta edhe në dy lokacione. Edhe ajo ndjesia që ta japin zonjat, nanat, tona, gjyshet, bjerat, hallat, tezet e krejt, do me thonë nuk është që e marim gjatë gjithë vitit. Ajo ditet e të marsit jam kanë shumë sentimentale, ashtu se
u mërzita pak, thjesht e ndjeva mungesën aty e asaj gjës të bukur që na japin atë pozitivitetin që na japin zonjat, kur ju vjen puna më na pas, sidomos ato nanat që janë mbi moshën 60-70 vjeqare, kënaqen të na shiku, dojnë me bu foto më ne prejkë dore, në ne adhoroj atë pjesë, edhe unë buna si ato, du me thonë, jo nuk hypi në altën e në skenë, buna paralel me të ullan, tavolin, baj pak mua vetë, ja u bëj qefin, ajo pjesëm kanë mungu shumë. Pauza gjatë pandemis është bërë mjaft edhe për këngëtaren Angelusha Salio. Engji në një rafim për Showtime ka thënë se e ka marrë malli të këndoj, por rëndësi më shumë po jep shëndetit. U bë qatë shumë pushim, sa perimet merë malli, se one nuk është që kom pas pun tjetër sekundare, diçka përpës aktivitetit me muzikën, edhe të merë malli se do me thoni në akon për një vjetë totalisht në pushim, dhe me di që puna ma e lëdhshme në botë është ty të merë malli, se do me thonë qaj jo kumë puna jote dhe s'ki tjetër që ka me bo. Se me thonë ty ta shërdonit, një vjetë s'ke me punu heq. Ka të këshësh, nuk është elit. Se të merë malli për qatë lodhin, për qatë stresin, për qatë emocionin, kështu që normal si krejt, si për krejt tjertë dhe mu më ka morë malli, po është një qasë si situatet që sanë tjera njëherë janë ma të rëndësishme se aktiviteti jonë, që në kumë cikë me një intervist, gjithmonë aktiviteti jonë shihet si luks, e nuk shihet si diçka që të nështa prej qasoj ekziston. Janë ato para gjykimet edhe të na dhe besoj gjithkon, e rëndësishme është me pas shëndetin këto ko, me kalu kjo periudh, edhe me u këty gjithçka normalitet, i shala sa ma shpejt. Këngëtaret pas janë moti pjesë muzikës. Goditjen nga pandemia COVID-19 e kanë pasur më të lehtë, pasi kanë bërë kursime që i kanë shfrytzuar për këto ditë të vështira për ta. Këtë gjë e konfirmoi për Showtime këngëtarja Vjollca Agjiu. Si kom llogarit heqjen shumë. Faktikisht është humbje edhe financiare, po është edhe humbje, jo humbje, po mungesë e shprehisë, mungesë e dashurisë të publikut. Më shumë nështë apo në mungon kjo pjesë, se pjesa financiare që është e kuptushme, po kemi më pajtu, s'kemi që me bo. Është diçka që pëndodhë me këjtë botën, se të kishë ndodhë me neve shqiptarve, po pëndodhë me këjtë botën. Po gjithë këngëtartë, unë e besoj, po njësë në edhe privetit edhe për gjithve që kemi pas ka pak rezerva. Sa me na majtë, ishë allë nuk vazhdojnë që me na vazhdu rezervat, se tani nuk e di që kena me bo. Po, kemi pas pak rezerva, kemi kursy ma shumë, pushimet veç nuk nga kanë leju, kështu që gjithsesi janë shku rezervat për ekzistencë. Duke qenë se tashmë Kosova po u thiqet nga një qeverie re, këngëtarët janë bërë sy e vesh për vendimet e reja, që mund të jenë të mirë të tyre, sidomos pas qershorit e deri në fund të gushtit, në muajt ku përmes dasmave e mbrëmjeve muzikore, ata mund t'i kompenzojnë humbje të mëdha që kanë pasur. E këtë javë, në storjen tonë, në shtrat me, kemi një personaj mjaft interesant. E fjala është për Vigan Shehorn. A e në këtë rubrik do përgjigjet pyetjeve tona se, me cilën këngëtare do e ndonë të shtratin, apo edhe pyetjes se qka i thamë familja për të dashurën e ti ruse. Mirë se erdhët. Unë e kuat e fundit, jem të marrë, si me thonë, gjitha ka pak me palestër, pak me lokal, pak me muzikë. Jem të munu i vetës mi gjithë sa ma shumë kohë për shka këtë situatës pandemi, që mos më punë edhe shumë pasif. Kushe se i përket e kongës tash, e kom bolli, e kom lansu pasi kohët gatë, pauzës që e kom bolli muzikë, rrët diku 2 vite, ka 3-4 ditë që e kom nga ka dalë, është lansu, që për projektin në vazhdim, të ju tregoj edhe kush e ka finalizu, kush ka punu. Shumë e vërtet, pra që une kam qenë pjesë, se një më malë edhe njerës të më kam po, se i përket e skenarit, nuk është që ti ndikun edhe 100% realisht, se
kjo pak pyetje ma, ma direkte, po në ma që ti e shen edhe veten që momentin që ti nuk jep show, ose, ose nuk bon skena absolutisht për, për publikin që ti mi tërhek me pas vëm dhe mendi, në ma që edhe ti nuk i interesant as për, për, për publikin, as për produksionin. Shtu që ka pak ka, normal që dush me bo skenare, sene për që, që ti me vazhdu atë e më najtë sa ma gatë. Kurse se për, për këtë pëndimit, une normal që nuk jem pëndu, sepse mu kanë hapë shumë dyrt, ka njerës halot se ta shumë bu shumë kohë, mu na më thonë rrët 7-8 vite që mu kam qenë në Big Brother, edhe ka një, akoma ka njerës që mu më nalin në rrugë, dhe në mi bo foto, edhe më të regojnë, odhë, ki qenë të bigu, të majnë mend, dërku që une, përshka nga kjesës, ose viteve që kalojnë, une ku marru edhe që kam qenë ndaj herë në Big Brother, që që ka lara agimet njerëzve, edhe normal që asë njëherë nuk jëmë pëndu. Normal mas pari shtrati në kupton, ka shumë nëmë kuptime. Po për mu mas pari është normal që pjesa ku, ku, ku ti flenë, në gjumë, ratosh, që është nesër me ti pushushëm, edhe janë njës ditës morë. Po ka dhe kuptime tjera, ashtu që e më varët ti si e merë. Në shtratë me të brendshme. Për më parë të situatës. Për në shtratë nuk është që kom parë cendet pistan, gjithë mund kom parë për cendet mira. Që nuk kom nej veçëri që mund nga thonë nej cendet, i pist. Që mund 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 të mra që tash për shemë në manë. Experienca më interesante, nështëta nuk, nuk mund me thonë që ka qenë shumë, gjitha e kanë ata pjesën interesante të vetën, po nështëta kisha mujtë me thonë, ka interesante ka qenë koha, se sa shpejt ka ndodhë, se që ajo mund me thonë që ka qenë experienca interesante për mu. Koha e shpejt që kumë përfundu në shtratë me dikanë. Shtypjen dër femna që më pëlqen edhe më doket ma interesante edhe që kom taku një herë njëtë, po ka shumë vite ma parë, më ka duke që më flenë është Angela Martini. Që më flenë në mu, që më flenë në mu, po që unë s'kom flenë në do. Kjo shpytja ma shpesh që ma bojë njerëz pasi unë e kom tash 5 vite që unë jem në lidhje me ndamje, me ndreqe, diku aty 5 vite nuk është që ja kom lone një datë caktune, po vetëm për shotë se çdo vit presioni për është ma tepër edhe për vetës, edhe për njerëzve, edhe për shushnis, kështu që nuk kom akoma nej datë, kështu që kisha mujtë me thonë pjallo kohës. Pra femna jeme është nga Rusia, nga Moska. Ka qenë përgjykimet fillim, me thonë drejten, ka qenë shumë të mdoja. Se asë normal si të nasë, si e thë dhe ti me por që kanë qef, ju nuk se më kun shqiptare, ju nuk se këtu ju ku e gjete ti atje, ju po pësi e ti kështu. Po, me ko, edhe me pjesmarin e vetë, edhe me prezencën që kanë nejt me ta, kanë po që farë njëri është, e kanë po që farë mentaliteti ka, që farë sile ka, që farë kulturë ka, kanë arrit që marrë me një qëllim që tash e dojnë pa pik përgjykimi, edhe s'mu nuk e më përgjykojnë, po edhe ata e dojnë si mu konë shqiptare, edhe s'nuk i shkën mendja mu për që është një shteti tjetër, ose mu me më përgjyku. Po shumë e vërtet që në fillim këm pas shumë përgjykime. Është me rjetë sociale. Ka para disa viteve që mu në Facebook marrë një disa telefonata shpesher ka një femër që të t'lutem lejmëra o dhe në zakonisht të shënë varët edhe ku ki shumë mesajë nuk është që edhe ti ju përgjigjës këtë kohën edhe vendosim ju lejmëru edhe momente që ju lejmëruna pasi disa mesajëve urgjente
Edhe më tregon të lutem, thot, a kjo mundësi, thot, me aje, vegani, i vërtet, se po më vinë për shkak se une jem të bisedu edhe me një vegan tjetër, ndërko që ai profili tjetër fake, i kishtë edhe fotot e mija, e gjitha, informatat, statuset e mija, ndërko që ajo i kishtë dërgu ati vegani tjetër fake, me një vlerë shumë, disa vlera shumë të mdhaja parash që e ka shantazhu atë. Edhe kjo ka qenë për mua fakt si pjesë shok direkt për shkak të karakterit, mentalitetit tim që unë e kam. Edhe normal që du të pastaj më ja konfiguru asë e vajzës, edhe pse unë iva shumë keq, ja hapa numrin e tim telefonit, ula me kamerë me to, ajo më po dhe mu live që unë jam veganin, Facebook i im është ai ku më të kathira jo direkt. Edhe kjo ka qenë një nëmbi për historie dhe Facebookit, po kam pas edhe një tjetër, paka shumë rast i njëtë kur dikush e ka përdor emrin tim prap me një vajzë që e vajzave që ka qenë e lidhë dhe me tjetër këndë, pastaj mund nga thiri dashri vetë një shok, së mund të them shok, po një mik që një i femi, edhe im dalim të aku me të, edhe gjatë bisedimit edhe e pyta për shfar im i dalë, se shisha që ishte me disa vetë aty, e pak situata nervoze, pastaj kum të regoj për shtu për Facebook, pastaj edhe ti njëti rasi të regova që unë si jam këj Facebook, shtu që ju kësha thonë gjithve që me pas shumë kujdes për fake account, se tash njërës dhe jenë të përdur shumë emrat e dikuj tjerëve. Ai u bë i famshëm nga Big Brother Albania 7, por Valer Kolnikaj po vazhdon të jetë akoma i njohur për publikun. Se si mbijetoi ai presionit mediatik dhe a mendon ai që përputhen doja merr famën Big Brother, ndiqeni pas pak. I njohur për publikun shqiptar u bë nga reality show Big Brother Albania 7. Edhe sot Valer Kolnikaj është emri që krijon lajm, pikërisht për shkak të deklaratave thumbuese që jep në emisionet e ndryshme. Por si showman, ai është edhe doktor, e në përballje me pandeminë ka qenë shumë i angazhuar. Si po shkon puna? Jashtëzakonisht shumë voluminoze edhe vështirë, por gjithashtu ja kemi dalë me sukses në këtë luftë, në këtë pandemi kundër virusit të padukshëm COVID-19. Në fakt është përballuar me sukses, do thoja, pasi të gjithë jemi përballur bashkë me bluzat me stafin shëndetësor dhe jemi gjatë gjithkohës tani me procesin e vaksinimit duke luftuar gjithnjë më shumë këtë virus. Valeri është vaksinuar me vaksinën anti-Covid dhe thot se veten po e ndjen shumë mirë, pa pasur asnjë komplikim. Kemi marrë dozën e parë dhe të dytë të Pfizer dhe kanë kaluar rreth 2 muaj dhe ne nuk kemi asnjë shqetësim. Asnjëri nga kolegët të mi nuk ka pasur ndonjë shqetësim apo simptom. Gjithçka po shkon më së miri, e ndjejmë veten shumë imun dhe sugjerojmë dhe domethënë po ju sugjerojmë të gjithëve që të vaksinohen. Kemi filluar me grup mosha 60 e sipër, të cilët po marrin këtë shërbim, jo me vaksinën Pfizer, por me Sinovac dhe nuk kanë pasur komplikacione. Me gjithë punën që ka pasur, Valeri nuk e kemi parë moti në emisionet e ndryshme në Shqipëri. Normalisht nuk jam Valeri showman tashmë, po jam Valeri doktore dhe prandaj kam munguar shumë në shumë emisione dhe nuk po bëj show apo nuk po jam në qendër të vëmendjes. Në fakt në qendër të vëmendjes kam qenë duke dhënë intervista për pandeminë, gjë që nuk pritej ndoshta aq shumë nga unë, nga njerëzit, sepse jam mësuar vetëm me skupe dhe me skandale, me gjëra domethënë që bën bujë në showbiz. Por mendoj që një nga vlerat më të rëndësishme të mia në jetë është fakti që kam studiuar mjekësi dhe tani ka qenë koha për të treguar veten si doktor dhe jo si showman dhe prandaj po mungoj dhe nuk po mduket as pak interesante të jem pjesë e televizionit aktualisht sepse dua të jem vetëm në shërbim të njerëzve derisa ky virus të ikë. Duke qenë se ka kohë që Big Brother Albania 7 ka përfunduar, ish konkurrenti tregoi se si arriti të jetë aktiv në ekran gjatë gjithë këtyre viteve. Në fakt, sekreti që ndron tek personaliteti i secilit konkurent. Nëse ka një personalitet të larmishëm që është gjithmonë interesant dhe që është dhe i zgjuar dhe diti menaxhoj mirë çdo situatë, atë famë momentale që merr sado që mund të zgjasi për të tjerët, është në dorën e tij për ta zgjatur apo për ta shuar më një herë. Nëse personi, siç thash, ka këto karakteristika dhe personaliteti i tij është i larmishëm, atëherë është gjithmonë interesant për sytë e publikut. Nuk ka ndonjë sekret aq të madh, thjesht mirë menaxhimi i çdo situatë
kandidatet, çdo oferte dhe vlerësimi i duhur për çdo gjë që bota showbizit të ofron pas atij momenti që bëhej famshëm. Kështu që zgjedhjet e zgjuara gjithmonë të mbajnë larg dhe gjithmonë në qendër të vëmendjes dhe mund ta tërheqësh vëmendjen sa herë të duash. Kështu që ky është sekreti për të qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes dhe në buj. Valeri ka folur edhe për përputhen, duke thënë se ky emision përkundër shikueshmërisë nuk mund ta marrë famën e Big Brother. Sigurisht që të gjithë e ndjekim përputhen, edhe të gjithë i ndjekim reality show, pavarësisht se themi nuk i ndjekim, në të vërtet, ne jemi teleshikuesin më të zjatë. Kështu thuaj edhe për Big Brother, nuk e shohim Big Brother, ndërkohë që zgjoheshin dhe flinin për një herësh me ne konkurentët që ishim aty brenda. Aja merr famën përputhen Big Brotherit, nas në ëndrat më të bukura nuk do ju ndodhi kjo, edhe dini pse, shumë e thjesht. 100 ditë, 24 në 24, në një format ku ka rezultuar më suksesshëm ku do në botë dhe vazhdon akoma dhe sot të jetë ndër formatet më të suksesshme dhe ka bërë revolucion për shikueshmërinë. Asnjëherë formatet e tjera të natyrës së përputhen apo të tjera nuk do të arrin të kenë shikueshmërinë e madhe dhe suksesin e Big Brother, pa diskutim që Big Brother është numri 1 për gjithë reality show-t. Po Valeri, sigurt të mos ishte martuar, a do merrte pjesë në përputhen? Normalisht që jo dhe jo. Nuk e mendoj veten asnjëherë po të mos isha apo të isha. Unë jam i martuar dhe jam i lumtur i martuar, kështu që nuk e mendoj veten pjesëmarrës në reality show të asaj natyre. Jam për nivele më të larta, për Big Brother. Ndër të tjera, showmeni tregoi se kur mund ta shohim në ndonjë projekt televiziv. Un jam i gjithë përfshirës, opinionist, kam provuar eksperienca ndryshme si kërcimtar në Dance With Me, Dancing With The Stars, opinionist në Top Show, në Ideal, kështu që nuk e di se çfarë gjë interesante dhe reality show interesant do jetë që të më ngacmoja shumë sa që të marrë pjesë, sepse full optionin tim e kam të sigurt unë dhe gjithë publiku që ndjek, por ashtu edhe regjizorët që bëjnë projektet e emisioneve. Le të shohim. Deri në realizimin e ndonjë emisioni, gjithë përqendrimin Valeri duhet ketë në profesionin që studioi për disa vite, e që është mjekësia. Ka disa ditë që ka filluar muaji i shenjtë i Ramazanit e shumë fytyra publike janë duke agjëruar se kush nga emrat e njohur po e kryen këtë obligim fetar dhe çka kanë sjell disa prej tyre në shenjderime për muajin e Ramazanit. Kanë kaluar 4 ditë që kur ka nisur muaji i shenjtë i Ramazanit, shumë i dashur për besimtarët musliman. Në këtë muaj të begat, agjërues ka edhe nga fytyra publike, disa prej të cilëve atë që i kemi menduar se e bën një gjë të tillë, për shkak të natyrës me të cilën janë paraqitur para publikut, pra jo shumë të dhënë pas fesë. E këtë list e prin Fjolla Morina. Këngëtarja vitin e kaluar ka treguar që agjëron muajin e shenjtë Ramazanit duke postuar lutje të ndryshme në rrjetet sociale. Ramazanin që disa vite e agjëron edhe Qilieta Xhilaga, këngëtarja nga Shqipëria, shpesh ka postuar edhe fotografi ku shihet e mbuluar me shami dhe bëhet shumë e përkushtuar ndaj këtij muaji të madh. Agjërimin e ka provuar gjithashtu Leonora Jakupi, ndonse nuk flet shumë për këtë pjesë. Leonora hyn në listën e VIP-ave që këtë obligim fetar e përfundon pothuajse çdo herë. Ndaljen e ushqimit dhe pijen për veten e saj deri me 13 maj, këtë vit e ka bërë edhe Dafina Dauti. Këngëtarja ka nisur agjërimin, ani pse po lëviz në vende të ndryshme në Kosovë, por kjo gjë nuk po e pengon atë, madje për Showtime ka thënë se po e kalon me lehtësi. Në pamjet e parë duken si tipa problematik, por kur vjen puna te feja, Getinjo dhe Mozik bën shumë të devotshëm. Ata kanë treguar se muajin e Ramazanit e agjërojnë, duke u larguar kështu nga ushqimi, shikimi e dëgjimi i gjërave që nuk preferuan të bëhen këtë muaj. Përpos me agjërim, Ramazanin reperi Golde G e kompleton edhe me namaz e veprat e tjera, të preferuara nga feja islame. Madje këtë vit, për të gjithë ndjekësit e ti, reperi ka lansuar edhe një ilahi, bashkë me Adem Ramadanin, që dikur ishte këngëtari muzikës argëtuese, por ta shkëndan veç këngë fetare. Qëndrojmë akoma te reperët dhe po e përmendim emrin e Capital Tis. Reperi ka agjëruar Ramazanin pothuajse për secilin vit, por duke qenë se është në Amerikë, nuk dihet nëse do agjëroj këtë vit apo jo.
Agjëruese Ramazanit janë edhe Ledri dhe MC Kresha, kurse sa u përket emrave të tjerë, Violet Kukaj, Big Mama, Gili e Fifi, janë ato që agjërimin e kanë pjesë të devotshmërisë ndaj fesë islame. Por jo vetëm këngëtarët agjërojnë, një gjë të tillë e bëjnë edhe dy aktorët, Nasera Funa dhe Dardan Gashi. Madje ky i fundit përpos kësaj pjese ka vizituar edhe vendin e shenjtë në Mik, të njohur si Qabe. Pos aktorve, Ramazanin e agjërojnë edhe moderatorët Labinot Gashi dhe Visar Kaludra. Mjaft i lidhur me fe, është edhe këngëtari nga Shqipëria, Sidrit Bejliri, i cili është gjithashtu agjërues. Ndërsa nga Maqedonia e Veriut, përmendim emrat e Liridon Berishës, Shpat Kasapit e Adrian Gagjës, si agjërues të rregullt të këtij muaji, të paktën kështu janë deklaruar në medje disa herë. Ramazani nuk i ik pa agjëruar as producentit Don Arbas dhe ish vokalistit të TNT-s Fer Kishalës. Sidoqoftë, neve na mbetet që të urojmë që ky muaj të shkojë lehtë dhe agjërimi të pranohet. Edhe këtu javë i erdhi fundi i emisionit, duke lënë takim për të shtunën e ardhshme. E unë falenderoj Blerina Klokoqi Rugovën, Kacin dhe Selmon për duken time sonte. E ne shihemi të shtunën e ardhshme, miru pafshim.